Gjithmonë më të mirën. Jo gjithmonë ja dal, do ket, do kem dhe unë plot gabime, po fundja fundit gabuat gabuan dhe persona që kishin shumë eksperiencë, bërë një gabim për mua në syrin tim jo të vogël. Kështu që do ketë dhe do kem dhe unë shumë gabime, por jemi njerëz si përfundim edhe çfarë të jetë e shkruar për mua. Nuk i marr gjë nga dora asnjërit. Ëm um, jam shumë e qetë me këtë pjesën. Ju dërgoj një puthje edhe një falenderim për mesazhet. Ciao. Tjetra. Keni parasysh diçka. Unë jam në fillimet e mia. Do bëj plot gabime, jam duke punuar me veten çdo ditë, me artikulim, e me kamera, e me të gjitha, të bëj gjithmonë më të mirën. Jo gjithmonë ja dal, do ket, do kem dhe unë plot gabime, po fundja fundit gabuat gabuan dhe persona që kishin shumë eksperiencë, bërë një gabim për mua në syrin tim jo të vogël. Kështu që do ketë dhe do kem dhe unë shumë gabime, por jemi njerëz si përfundim edhe çfarë të jetë e shkruar për mua. Nuk i marr gjë nga dora asnjërit. Ëm um, jam shumë e qetë me këtë pjesën. Ju dërgoj një puthje edhe një falenderim për mesazhet. Ciao.